الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Lavdia i takon Allahut, i cili më mundësoj të vesh këtë robë dhe më furnizoj me të, pa lëvizje dhe pa fuqi nga ana ime. Allahumma laka alhamdu anta kasautani, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a leh, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a leh. O Allah, ty të takon lavdia, ti më bëre risk këtë veshi. Të kërkoj të ma bësh të dobishme dhe të ma mundësosh për dorimin e saj në të mirën për të cilën është prodhuar. Kërkoj të më mbrosh nga sherri i saj dhe nga përdorimi i saj për gjunahe. Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Allahu të dhëntë jetë gjatësi në të mirë, që kjo robë të vjetërohet dhe të asvendësoj Allahu i lartësuar me të tjera. Ilbes gjedidën, wa ish hamidën, wa mut shahida. Vesh gjithmonë të reja, jetof shinderuar dhe vdekshë si dëshmor. Bismillah. Me emrin e Allahut.